telefonatën në mirëmëngjes. Mirëmëngjes, telefonata. Mirëmëngjes. Kush jeni nga Prishtinë? Kenari nga Tirana. Kenari si e? Mirë, vla, që s'ki që në ti? Mirë, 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 mirë. Që bëhet, mu? Që ke? Që t'i se pak për temën. Po, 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 urdro, Kenari. Po, dhe shëtë të e që... Keni problem, vla, se që pak të utuar? Jo, jo, nuk jam për utuar, jo, po kam kështë hapur pak zërin më lartë dhe të bëgju edhe vjetë një kohësisht, ku këtona për. Edhe edhe vjen zërin më vonesë në televizor, të djetë pak. Edhe, jo, mirë, mirë, përgjësi mirë. Edhe për te në shëtë kështë pak se, në fakt, në mardhënje, dhe më thonë, ne themin që buka që thënë nuk u gjithët më, por nuk u shashtu në fakt, se duhet jetë tryshe, duhet jetë këshu që në qofë se divorcohesh me një grua për shumë, përveç rastit, kur ka patur imoralitet seksual, dhe më thënë qofë se gruja ka shkuar me dikët tjetër, edhe se në të kundër buri ka shkuar me dikët tjetër, vetëm në atë rast, është justifikuar divorci në raste të ndryshme, nëse kanë halle financiare apo kanë ndonjë smundje apo ndonjë gjë tjetër që mund ndodhi, nuk është justifikuar divorci, kupton, nuk justifikohet. Dako. Në raste të rastit ndaj edhe pak më parë bëra nën pyetjen. Cila fjalë, domethënë fjala tolerancë nuk besoj se është shqipe. Është ndoshta në latinisht, nuk e di sa vjen latinishtja. Po ashtu është. Cila është fjala në gjuhën shqipe që zvonçon fjalën tolerancë? Se kemi parë ndonjë. Fjallë gjurë shqipe që ne themi më tepër për tolerantë, kur klasëm e klasëm të dyja dhe më thonë, tolerantë dhe harmoni. Harmoni është tjetër gjë, kujdes, harmoni është tjetër. Tjetër, po tolerantë, tolerantë kërkon, tolerantë kërkon, dani mos ma shpjegoj, se unë e di qërë është, problemi është. Jo, element është falje, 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 ose tolerantë, tolerantë kërkon... Së është ta ma në falje, plak, no, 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 së është që mërqinë ajo. Diego, tolerantë nuk është asë falje, tolerantë është do më... Dhe mua, nuk më të rëmë kjo... Nuk ka rëndësi kjo gjë, mundosh ta shpjegosh ti, problemi është që nëse kemi asnjë fjalë. Logaritma. Ja. Ne përdorim për rastet. Pra, ne kemi fjalën e bukur, kemi fjalën buk sepse kemi pas nevojë për buk. Ne kemi fjalën dashuri sepse kemi pas nevojë për dashuri dhe kemi përdorur. Ne kemi fjalën, më kujto pak rrug sepse ne kemi pas nevojë. Nuk flas ne, flas tonë në shekuj. Kemi pas nevojë për një fjalë që na tregonte që është rrug. Fjalën e huaj në fakt është fjalën tolerancë. Fjalën tolerancë. Kam përshu që gjithë kemi pas nevoj ta kemi, në sa duket. Pasu, sepse kemi patu të njëgjizur në vete dhe në vete në tonës, kemi patu njërë nuk trefetare, ose tolerantë, do më kemi patu nevoj... Së është aman tolerantë, e vlaj për nëjse. Po, e qënë, diska njëgjizur, gjithë më familje, ka qënë nuk është problematikë për para. E thua të shusa për të, do më dhe më për ato, ke prasu që popull i besë, se popull shua, popull tolerantë, në fakt nuk është tolerantë, është diska tjetër që psikologut edhe mund të shpegojnë, më sakt. Po që rëndësi ka. Pra, ti the për atë që përveç imoralitetit, divorci nuk justifikohet. Nuk justifikohet, vetëm në atë rast justifikohet, edhe është një thënie tjetër që thuhet që... Ti parasysh që ne jemi emision ndjesi, po. Po, edhe Perëndia vet e urret divorcin, sepse nuk është diçka pozitive, sepse pasojë negative në familje. Nuk të kuptoj. Do të thonë nuk është justifikuar vetëm në atë rast. E diskutueshme. Po. I dashur shumë faleminderit. Gjithë mirë. Shëndet. Telefonat ojë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Aldo. Kush jeni nga Prishtinë? Nga Mallakastra jam, Tetemi. A, po, kush jeni ju? Tetemi jam, Tetemi nga Mallakastra. Tetemi, a? Po. Si e? Mirë, po juve si jeni. Dërë tani jo dhe e që keqë. Shikir, shikir. Më thuaj dashur. Për temën dhe shatë slikë. Jemi, po, pa tjetër. Një familja duhet tjetë e shëndoshë dhe duhet tjetë arsye për të divorcuar, duhet tjetë arsye... Jo, okej, për nuk është këtë tema. Tema është, unë damë, por jemi shokë. E beson të këtë? Unë damë, por jemi shokë, ajo është gja kotë. Kotë, nuk sa ha njëri? Po ja, nuk hajtë me, është... E qartë. Po temë shu që... për të ndarë, për të divorcuar një qift, duhet kjetë arsye të forta, jo se s'ka ekonomia... Mimi, që nësi ka, dhe kord, ka një arsye të fortë, se të butë, ose... Po, maga, ishe edhe nuk u hajtë, s'ishe, s'ka problemi... I thua që nuk është... Dhe palë të djenë dhe akord, duhet të divorcuar, më eshe një zgjidhje
Më e mirë që bëhet. E kuptoj. Po shok s'mund të jenë kur. Për të divorcuar. Shok s'mund të jenë kur, thua. Po shok nuk mund të ngjelen se gjithkusht do krijoj familjen. Kuptoj, kuptoj. Mirë. Të dy palët do krijojnë familje, kështu që s'mund ngjelen shok. Në rregull. Falenderoj shumë për telefonatin. Falenderoj edhe ju, faleminderit. Gjithë mirë, gjithë mirë, gjithë mirë.